Feston sodit lindjen nuk do ta besoni se sa vjeç mbush aktori madh Ndriçim Xhepa. Aktori mirë njohur shqiptar Ndriçim Xhepa feston sot 63 vjetorin e lindjes. Ka qenë teatri kombëtar që ka uruar aktori në këtë ditë veçantë duke kujtuar disa nga rolet kryesore të karrierës së tij të suksesshme. Ja dhe postimi plot. Teatri kombëtar uron një nga aktorët më të mëdhenj dhe më të dashur të vendit ton, zoti Ndriçim Xhepa, në 63 vjetorin e lindjes së tij. Ndriçim Xhepa u lind në Tiranë më 21 janar 1957, që prej përfundimit të studimeve në Institutin e Lartë të Arteve në vitin 1979. Zoti Xhepa ka interpretuar në 30 role në teatr, ndër të cilat mund të veçojmë Azdreni në drama në Ndritat e Skenës, Erushdi Pulahës, Prometeu në dramën me të njëjtin emër të Viktor Eftimiut, për të realizuar më pas figurën pasionante të Romeos në tragjedinë e famshme të William Shakespeare, Romeo dhe Julieta. Për interpretimet e roleve të tia i shpalur tre herë fitues i kupës për aktorin më të mirë në festivalin e filmit në vitet 1987, 1989 dhe 2000. Dy herë fitues i çmimit Aleksandër Mojsiu për aktorin më të mirë në festivalin kombëtar të teatrit në vitin 1986 dhe në vitin 1995. Gjithashtu, ai mban titujt artisti merituar dhe mjeshtër i madh i punës. Pikën kulminante të karrierës ai arriti me interpretimin e rolit të Fernandos në vitin 1995. Në dramën, Fernando Crafti më ka shkruar këtë letër. Më pas, me rolin e Jamesit në Kompanin Kapitulli 2 e Nail Simonit, ku ndryshoi formatin dhe u fut në zhanrin e komikës dhe lirikës. Xhepa ka pasur një karrierë mjaft të suksesshme dhe në kinematografi. Ai ka interpretuar rreth 30 role kryesore, por vëmendjen e tërhoqi për lojën psikologjike në rolin e Fredit në filmin Hije që mbetën pas në vitin 1982. Në vitin 1988 mishëroi me dramacitet rolin e Tomës në filmin Flutura në gabinën time. Në vitin 1998 mbërin në një nga figurat më të realizuara, sikurse ishte ajo e Alush Beut në filmin Das me Sakos.